Nëse rritja çmimeve në muajin prill u ngadalsua sërish, disa prej ushqimeve bazë kanë vijuar shtrëngtimin me ritmet më të shpejta. Të dhënat e detajuara të Instat kanë bërë të ditur se qumshti, djathi, veza, peshku, mishi dhe patatja kanë vijuar rritje me ritme dyshifrore. Bulmeti është bërë pothuajse i papërballueshëm për pjesën më të madhe të familjeve shqiptare dhe rritja e tij nuk po ndalet. Në prill grupi qumësh, djathë dhe vezë u shtrëngtua me 15.5% pas zgjerimit 17.1% në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Operatorët kanë pohuar se kostot e tyre janë rritur për shkak të lëndës së parë, mungesës së fuqisë punëtore që ka ulur nivelin e grumbullimit të qumshtit të papërpunuar, si dhe politikave fiskale që ulën nivelin e TVSH-s së rimbursuar. Produktet e qumshtit madje janë më të shtrenjta edhe se rajoni, duke bërë që të shtohet konkurenca nga importi. Mishi është produkti tjetër bazë që sa vjen po kushton më shumë në buxhetin e familjeve. Në prill, sipas Instat, indeksi vjetor i këtij grupi u rrit me 12.3%. Nga 7.8% që ishte ndryshimi vjetor në të njëjtën muaj të një viti më parë. Ashtu si në rastin e qumshtit, shtrëngtimi është i lidhur me probleme që po kalon blegtoria në vend, duke nxitur importet. Të dhënat e tjera të Instat treguan se në muajt e parë të vitit, nga grupet e ushqimeve rritjet kanë pasur vetëm importe që lidhen me produktet nga kafshët, të tilla si bulmeti dhe mishi. Rritja e importeve në këto produkte po vjen si rrjedhje e krizës që po kalon blegtoria vendase. Ku numri kafshëve po tkurret me shpejtësi në fermat e vogla, si rrjedhoi paksimi dhe plagës së popullsisë në zonat rurale.